Rrimle duhet të bëjmë një xhiro në Matrix, sepse në Matrix bëhet nami. Në Matrix bëhet nami. Një fundjavë pa parë ka startuar tani në Matrix Show Club. Një fundjavë super energjike në ritmin e muzikës, trendit botror dhe efekteve speciale që garanton vetëm Matrix. Sonte, një DJ tashmë i njohur për ju vjen me temën Night Train. Treni natës. Sonte vim veri në Matrix. Nesër në episodin e ditës për përmueshëm, Abel Romania, në skenën e Matrix vjen Abel DJ. Buni pjesë e fundjavës krejt ndryshe në Matrix. Për rezervime kontakto në 069-60-95-000. Për ju që nuk mund jeni prezent, mund të ndiqni gjithë natën live stream në Facebook. E çuna. Nami Matrix. We take music to another level. We are the show. E premte, 17 prill, The Night Train, Music by, Vin Veli. E shtun, 18 prill, The Abelomania, Music by, Abel DJ. Matrix, Show Club, në ndish në live stream në Facebook. Ftoj në studio tani një personazh i cili vjen sonte për të reaguar pas një shkrimi të Kastriot Myftarat në Facebook që ka bërë namin polemike pa parë. Kush e ngriti në fakt dronin në stadiumin e Beogradit vetëm pak muaj para ndeshjen Shqipëri-Serbi, fakt Serbi-Shqipëri. E ngriti ballisti Morina apo ka ngritur serbët, apo ballisti Morina punon për serbët, e se merr vesh, një polemik që ka ngjallur një debat dhe një zhurmë të paparë. Ftoj në studio personazhin i cili ka dashur të reagojë sonte përballë Kastriotit. Ai njihet si ultras i kombëtares, si një tifoz i paparit çmendur. Unë vetëm nuk e njoh, do ta takoj sonte. Ai vjen sepse diçka ka ndodhur në një klub në Tiranë pak ditë më parë, ku një video e ballisit Morina u transmetua dhe pa gjithë publiku. Ftoj në studio. Indrit Moratin. Indrit Murati, mi mbrëma. Mi mbrëma. Me erdhe sot me një, duhet jetë kapele, ajo, fak Serbia, shkuet atje. Kjo është diçka, ndërsa kjo është diçka për ty. Për mua. Ja, ri atje, se vjen Sofia, ri atje. Okej. Ri pa merak. A i është droni, apo jo? Kjo është flamuri që ka qenë në dron. Po pra, flamuri i dronit, po. Falënderit, Indrit. Asgjë. Ti sot të je këtu për të polemizuar, pra për të debatuar me Kastriot Myftarajn. Ti e ndija shumë i fyer pas një statusi, një shkrimi që Kastrioti ka bërë në Facebook. Jo, vetëm unë, po mbi 12 milion shqiptarë. Atë nuk e dim, sepse ti nuk je përfaqësuesi 12 milion shqiptarëve, po gjithsesi ti përfaqëson një komunitet caktuar, ti njihesh si ultras i kombëtares, apo jo? Bukur shumë, do flasim pas pak, po para se të ftoj Kastriotin, tani do bëjmë një xhiro radio në Sara Call. Sara Call hap sezonin e rekrutimeve për gjitha funksionet brenda call centerit. Kujdes, është në kërkim të personave të cilët dëshirojnë të punësohen në një strukturë serioze që ofron garanci vazhdimësi dhe stabilitet. Të gjitha ata që duan sigurojnë të ardhurat e tyre dhe duan të punojnë në një ambient serioz, janë mirëpritur të paraqiten në zyrat e Sara Call. Vizitoni faqen në web Sara Call, shkruaj saracall.al ose telefononi në 069-21-23-222. Me Sara Call bëni më shumë kontrata se ku do tjetër. Mos e haroni, quhet Sara Call, ej. Telefoni 069-21-23-222. Ftoj në studio Kastriot Myftarajn. Sara Call,
sqaruar dhe erdhë drejt mbi pyetjen, po nuk ju pyetjes kush e ngriti në fakt dronin në ndeshjen serb-shqipri në stadionin e Beogradit. Kastrioti ka tezën e tij, i ndihmë Murati në shtu për ta kundërshtuar. Iku, iku. Iku. Që ka të pasion, me se kuptoj asë njërë. Si ishtë një Miloshi, e në para, arroja, ishtë një unë. Qa bëri? Ishtë një Miloshi në pra. Po qa bëri ishtë një unë? Mori me 700 vota. Për ti... E përmysi rezultatë. E përmysi... Ti thua që da përmysi së zani i Tiranës. Së zani me majtas apo të djathas, që fëse kandidon. Po, dhe gjo, po të kishin qenë të drejtë vote, së zani si mbrojtë si qenëve fiton dhe me 60%. Po pra, normalisht. Ti nuk e shumë besim, Kastrio, do? Gjina së zani ishë njeri mirë, pëse, Kastrio? Po, këllotë, për qarë vetër betë, këshu të dalësh me 500 vote, atë ashtë me... Për qarë të duhet... Po, merë pjesë, pjesë marja, është një lojë. Jo? Dako. Nese, okej, nga lindi kjo polemik midis Kastriot, jo më falë, midis Indritit, Murati që kemi në studio ultrasit të komtares dhe Kastriot Myftarajt, unë endhe s'kan kuptuar ta mamë, nuk kuptojnë nga që nuk janë shumë tifoz, me një datë, Ledio ka gati një video, është një video e Ballis Morinës që është dhënë pak ditë më parë në një klub Tiranës, video në ka përgatitur, e ka përgatit tim duke t'indrit apo jo, dhe ma thuash pasaj rethanat, për të kuptuar se pse ka reaguar Kastriot Myftaraj. Të shofim videon, Kastriot, dhe të rikthehemi në studio. Ja video e Ballisit, shikoni. Një mesazh nga. Përshëndetje gjithë tanishëve në klubin më të fortë Moscow Club Tirana. Një përshëndetje speciale shkon edhe për organizatorin Indrit Murati Problemi, por për faktin që tashmë gjithë dimë prezenca ime nuk është e mundur. Si dini ka pas një shpërblim 1 milion euro për kokën time. Falenderoj fëmijët e mirë, të cilët po na bojnë një reklam gratis pa fame. Për të justifiku pozitivisht mungesën time sonte, kanë vendosur t'ju bëj një dhuratë i cili është flamuri jonë kombëtar. Festoni, qartuni, hallakatuni, digjeni. Gëzuar Autochthonous for Life. Çfarë bëri të reagosh këtë? Para se të flasë Indriti. Unë nuk kam bërë një status në Facebook thjesht. Unë në Facebook. Një shkrim thash unë. Kam bërë një kallëzim penal në prokurori për çështjen e ngritjes dronit në Beograd. Po, po, ke sjeruar shkrim pra. E kam sjeruar shkrim. Me titullin O shqiptar Ismail Ballis Morinaj, shkoni ju këtë, nuk ju bëri krenar për Moskar. Po. Çdo më thon Moskar, ke thënë për rusët. Atëre kjo do me thënë kjo. Ky antislav i madh tani, pasi na u kthye nga Beogradi, për mesazhin e parë. Çuna. O, qunë atje, mos bërë zhurë, mos bërë muabet, se digjosh. Tani, kur një njeri që është ka kryuar për vetën një imazh të simbolit të anti-serbit, i cili pas këthimit nga Beogradi ku të ronditi Serbin kështu, për të dhenë mesajin e parë publik, se mesajin e parë publik që ka dhenë a ishë ky, me fjalë, zgjedh një klub me emrin e kryeqytetit e Rusisë. Tani, aty mund të shkojnë 100.000 shqiptarë klientë për qepin e tyre. Por, ta them këshu, në kryeqytet e Europës ke restorante dhe kafe me emrin Istanbul, Stambolli. Sigurisht. Armeni nuk shkon atje. Atje mund shkoj gjithë qyteti, a i Armeni nuk shkon. E qartë. Sepse me Turqin ka atje qka. Pra kjo tani, kur... Kjo që një mesaj simbolik. Pra Ismail Morina qëhet a i se... Po Ballisi e njofin. Jo, edhe kjo është me që mos e marë përsipër, që nesër thot nuk jam unë. A, dakor. Pra, kur kjo e bën këtë gjë me mesazh simbolik, kur thot atje... Po, qa bëni më kasi? Se kjo të... Ore, felbi polemikës të në cili është, nuk e ka ngritur këtë dronin. Felbi polemikës time është kjo, që kjo nuk e ka marë përsipër fare dronin. Kjo nuk e ka marë përsipër fare me një deklarat drejt për drejt. Nuk ke një deklarat të drejt për drejt, kjo të thot e ka ngritur unë, dhe shpjegoj me detaje se si e ka bërë. Sepse është absolutisht e pamundur, është absolutisht e pamundur me ato masa sigurie që kanë qenë. Ja, Ledio më duke se ka një skicë që ti të flasësh dhe ne ta shohim në ekran. Jepi Ledio dhe Kastrioti mvure pak poshtë ka jo. Para se të reagoj Indrit Murati që është në studio ultrasi. Jepi Ledio, po Kastrioti, jepi ja. Ky është stadiumi Partizani Beogradit. Ku u hodh droni po, ku u bën ndeshja? Atyre. Aty majtas është kisha, ajo me kupol ku bën Ledio ja. Po, në krah pallatit. Ajo është kisha e nga e cila supozohet jetë ngritur droni. Po. Ajo djathas... Kishë ortodokse? Kishë ortodokse serbe. Ajo djathas është një ndërtez gjashkatëshe, po. E cila shikon drejt në tribunën VIP, se stadiumi Partizani Beogradit ka një specifik.
muri stadiumi është ndërtuar në një grop, pra shkallës zbresin. Muri është rreth 7 metra i lartë dhe mbi mur ka një gardh me ekura. Që nga kisha, nga kupolat e kishës aty lartë, shikohet pamja sikur je në Bernabeu. Bernabeu, pra dhe në shkallët e lartë, ose në stadium në Barcelonës, në Ucamp. Nga jo taraca e ndërtesës gjatë skaqe, shikohet drejt për drejt tribuna VIP, përveç fushës. Djathtas ndërtesës gjatë skaqe është parkingu VIP i stadiumit, ku ka ndaluar dhe automjetin presidentit Nikolić. Pra, në taracën e ndërtesës, për shkak se shikonte drejt për drejt tribunën VIP, kanë qenë jo më pak se 20 gjandarë serbë. Po, normalisht, duhet këtë pasur njerës që kanë, po pra. Kurse rrotull kishës aty, për shkak se aty është parkingu VIP, përsëri ka pasur policë. Plus që ka pasur disa vjetra priftrinë, të cilët nuk gjetën bileta, dhe shikonin nga të dritarët atje. Policët serbë në tarasën e ndërtesës gjandarët kanë pasur dylbi infratë kuqe, dhe ndërtesa aty është shumë afer kishës. Normal. Tani, droni supozohet të jetë njësër nga kisha, të ketë bërë ato rrotullimet, dhe të ketë tyrë këtu ku ka qenë, do me thëmë ku jam mund tani në ekran, të cepi poshtë, të shafrua në fillim atje. Ja, erdi, ja, shive ka për ledio me grafik të papare. Stop, ledio, stop, stop, ledio, stop. Jo, ndalohet të cepi. Ndalohet të cepi, ledio, në qëse mundet të nërë. Aty të cepi majtë ka qenë i ullur vlaj kryeministri, dhe qëllimish ka vajtur droni atje, që të fajsohet vlaj kryeministri. Olsi Rama ka qenë ullur të cepi majtë. Një sekund, një sekund. Duro se ka raporte për këto, se është shakara. Jo, këthe dronin thaj pajur në stadion, ma ty pak më posh, pak më posh mbi... Nale dronin. Një sekundin dritë, prisët dronin dritë, do dhira dhe jove. Dronin a i dhe në stadionin që ma Safa nuk e si lëdot, po të bësh eksperiment, nga palati kongresëve, me njëzet gjitha talitar, aty stop. Stop, stop, bravo. Tani, të cepi aty ka qenë vlaj kryeministri. Po. Pra ndaj ka vajtur droni. Për shkak se ka qenë tribuna, për shkak se ka qenë tribuna VIP, stadiumi Partizani ka një spesifik, nuk ka tribun VIP, po ka një lojsh VIP, nga dy kra. Nga krau këtej dhe nga krau këtej. Nga njëri kraj ishin gazetarët dhe tër personalitetet e UEFA-s, këshu nga krau tjetër që në autoritetet. Tani, në atë pik, funksionon ndalimi valor. Do me thënë, që do të thëpë, që ka një rjetë situash virtuale, ku nuk mund të përdore zhvalë. Sëpse mund dhe dikush të komandojë... Që droni nuk të kështë e hyrë, thua tjetë. Në atë moment, droni ishte duke u komanduar në zbritje. Pra droni duhet binte në tokë, se do t'i blokojë ati telekomanda. Tani, droni ka hyrë në fush, dhe po t'a shkosh me... Eci, letjo të eci. Po eci, shko në fush. Jo aty se shkoj në qendër të fushës. A, në qendër, dakor. Tani që ndodhi. Droni ka hyrë në fush, po të qikosh, droni ka hyrë në fush në momentin që i duaj Serbis. Në minutën e 22, gjyqtari britanik ka ndërprer lojen për të disatën erë, për shkak se në kraun e djath të fushës, son, në shedhur një fishekzjarë veçanërisht i matë. O fusha Serbis, ajo, jo fusha jonë. Jo, jo, fusha jonë në kuptimin e fusha e... Jo, jo, gjysën fusha shqiptarë. Ose a fut kota një, a i thot, jesë në gjishin shqiptarë, thot. Fishekzjarë flakadansi, i thonë kosa. Dhe gjyqtari... Po, është vërtet kërse, e pa me ekran, po. Tani, gjyqtari në atë moment, lojtari serbë, po ta shikoni me mëndje ka apur kratë, këshu se në atë moment gjyqtari ishte i dëtyruar të ndërpriste ndeshjen, njëllojë. Po, të shpegime të gjitha gjduan të rëthona. Këto duan të thonë këshu, që 20 minut, 20 sekonda, pas nërprerjes, ka ju... Se shiko, po t'ishte vonuar droni, dhe 3 minuta do mbaron të pjesa e parë, dhe nuk do kishte ai konflikt me kombëtare, na e dhunë. Droni erdi, u ullë në dorën e lojtarit serbë, në mënyrë që të shkoni lojtarët tanë të asulmonin lojtarin serbë. Është në shlogaritur shdoj gjerë. Sa i matë, jesë. Se po të kishë vajtër në të lojtarët tanë, do shkonin serbët të asulmonin, do ishte krejtë ndryshe. Pra, droni erdi në momentin që i duaj Serbis që do ndërprita i loja, ndeshja, se loja ishte ndërprer për disatën erë. Nëse droni do vinte në pushim, po them, zdo kështë ndodhur 3 euro mujtë. Dhe që skuadra jon të rije nga serbës si kope baktive, dhe pasaj të mos dilni në fush dhe të thoshin braktisë ndeshjen, nëse do ishë, imaginoni të ishë vënuar droni 3 minuta. Për 3 minuta, lojtarët tanë do ishin brenda në lomet e zhveshjes, do tërboj stadiumi, dhe do me thënë nga droni, do fillonin ata, dhe pasaj ishte tjetër qeshtje, do me thënë nuk do të thuaj lojtarëve tanë, do të dilni në fush. Tani që do thuash me të gjithën këtë kasirë? Me të gjithë këtë e mundua të them. Droni erdi kër i duaj Serbis. A, dakord. Yri në fush në momentin që i duaj Serbis. Vajti në dorën e lojtarit serb. Kaloi rjetin e kontrolit valor atëre kër i duaj Serbis. U drejtua në pikën ku ishte vlaj kryeministrit për të mundur të fajsoj. U fik kontrolit valor në atë moment. E di kur është ndezur kontrolit valor në stadium? është ndezur
në momentin që lojtari serbe kapi dronin, më falë, pse ishin bërë lojtarë, ata litarët aq të gjatë? Që kur ta kapte lojtari serb, po të ishin lojtarët, ata litarët një metrë, një metrë e gjysëm, në momentin që e tresh dronin, ato e likat mund të dëmtojnë sytë këshu diçka. E qartë. Ishte bërë shumë i gjatë që sa i lojtari si ishte ndonjë profesionist që do ta kapte. Po lojtari serb, si nuk pati frikë se mos kishte, si shta Platinia, se mos kishte eksploziv dronin, bon, si nuk kutre. Lojtari serb ishte i përgatitur që shiko, ty do të vinë dorë, s'ka asnjë rrezik. Ti thua diçka ishte e përgatitur po. Ishte një minutë. Dhe ç'ndodh tani? Në momentin që pse nuk asnjë policë serb nga 6000 policë u interesua për dronin? Pse nuk u interesua policia serbe e merr dronin një tifos, kalon tre rreshta xhandarësh që ishin rrotu fushës, del nga dy ertikën. Kujtohet të nesër me policia serbe kush droni? Pse u bë kjo gjë? Sepse tre orë para ndeshjes kryeministri serb i kishte thënë Bashkimit Evropian që shqiptarët kanë përgatitur një provokim të rëndë dhe konfirmoi të nesër me Catherine Ashton në një deklaratë përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian që ka qenë për politikën e jashtme. Tani, nëse do Bashkimi Evropian do t'i kërkonte pamjet e mikrokamerës të dronit, se nuk kishte kamerë të madhe, mikrokamerë, ata thoshin nuk i kemi ne pamjet, sepse e mori një tifos dhe u zhdukën. Do me thënë, policia e la dronin të dalë nga stadiumi. Policia serbe, po? Tani, që do ndodhë? Me këtë rushin që nuk vjen këtu sot e dronit, unë do balafaqohem prokurori. Kush rushi? Rushi dronit është ai që s'ka e... Ajo është krenaria krejt kombit shqiptar. Krenari me flamur të zimu ka. Si me flamur krenaria e bia serbe, e shërbimi të qetë serbe. Për këtë flamurin tu kanë luftu gjitha ta breza. Kjo është flamuri Shqipërisë etnike. Jo, së është sanxaku në Shqipërinë etnike dhe ju kini bërë një poshtërsi të marrë. Jo, është Shqipëria etnike që e të ondër edhe kanë luftu. Aty kanë luftu bura, se ka i sori, të shkruan. Ti nga i dikta informacionet, informacionet që aty ka pas pritërin, ka pas gjitha se shikoni ndeshën, po. Kuj diti, kuj ke këti ta informacionet, kuj ke me letër, me letër, ta informacionet e natës, kuj ke ti? Do t'i japë policia serbe, se do t'i meret dosja, do t'i meret dosja policia servis. Policia serbe ka dhonë urdhër arresti edhe kuj ke, jo se ke në lisën e Interpolit. Jo, lisa e Interpolit. I ndrit, mos lisën një ko. I ndrit. Më të gjithë që mua, o i ndrit. Jo, një minut. Një sekondë, në baroj e do t'i tyrava. Një minut, se tërkjoloj. Ti pësi e në mërtuar ka i shumë, ka se jo. Shikota një qërë ka ndodhur aty. Ti thua që balis Morina bëllojnë e sërbë të thua ti? Një minut. Apo së shfarë balis Morina? Ushi kishte publikuar të nesë... Më faj se gotë, gjithë një që më nashqivi në këto momente, dërgoni mesaj në celularin e stafit 068-20-02 8-68 në fund, kush e ngriti droni si pas jush? Balis Morina apo sërbët? Thoni vetëm balisti ose sërbët? Dijo, në një... Në 28 nëntor 1912, Ismail Qemali dhe Isa Boletini shpallën pavarësinë e Shqipërisë dhe ju drejtuan konferencës së Londrës me një akt. Mos, mike tutje. Po pikërisht pra se ka rënë si sa është në dron, harta. Do ma shpjegosh atë? Ja, shkurt. Nuk kemi të harta. 30 sekonda. E para një do të kuptojmë, ka sillo të lutem. Mos mik të harta se kemi, nëse do kemi kohë ta themi. Ajo që më duhet sot nga ty dhe nga Indriti, është të kuptojmë valla. Ti vet, nga nxorë këtë tezë tënden, këtë hipotezë, që në fakt droni është lëshuar nga serbët dhe jo nga ballistë mori. Dgjoj. Nga këto detaje që më the. Detyrimin këtu për shpjeguar si e bëri në kushtet e masave sigurisë e ka personi i cili nuk thot asgjë. Ballisti nuk vjen ballistë mori. Ai nuk vjen sepse kshu i ka thënë Serbia. Jo, ai thotë ai. Më fal, ai thotë se nuk vi dosë se jam i kërkuar thotë. Kush ku e ka në listën e Interpolit? Hapeni faqen e internet të Interpolit. Figuron emri ti? Nuk figuron. Po si figuroka? Ai ka qenë në Itali. Jo, do datën 13 prill, Ismail Morina ka ardhur nga Milano e në Tiranë. Është nisur nga aeroporti i Milanos në orën 3, mund të jetë nisur rreth orës 3:10 dhe ka ardhur në Tiranë, nuk e di, po rreth orës 5:30 ka dalë nga aeroporti. Po edhe çdo thotë kjo. Çdo thotë se ishte në kërkim arrestojnë Milano, ka ardhur në linjën Milano-Tiranë. Po se shkërkuan nga vendet tjera të Evropës, ai shkërkuan nga serbët. Nëse Serbia të kërkon, Serbia i ka bërë protestë zyrtare Shqipërisë, është nota e protestës dhe do administrohet nga prokuroria. Prokuroria do bëjë hetim të plotë. Do t'i thotë Serbisë, na ke bërë notë proteste zyrtare qeverisë shqiptare, atëre do t'a marim tani notën, do t'i themi na e për dosjen e masave sigurisë, si e kishe, ku i kishe policët, ku i kishe gjandarët, si funksionon të ndalimi valor. Po kur do bëhet kjo? Ore, që t'ju lamje që do t'i thotë të djenë, fa, fa. Qa vendosi UEFA njëra, se nuk e kuptova? Nuk ka shumë vendimi. Nuk ka UEFA, është gënjeshtër. Atëre një sekundë. Atëre Kasriot, qofse do të rikthehem prapë te ty. Më thuaj më pak fjalë sepse edhe koha ikën. Ti thua nuk e ka ngritur ballisti dronin. Ballisti dhe sot s'di ta bëj atë punë. Ajo ka qenë një dorë shumë profesionale. Po ballisti çka atëre që thotë bëra unë?
sepse ai e mori përsipër. Ai e mori përsipër. Tani këtu ka një problem. Kush e bëri? Do të ishte plasi në dritë. Një minutë, çfarë thon? Po sigurisht, çfarë thot Serbia u ngrit në flamur? Çfarë thot Serbia? Serbia i ka bërë protestë zyrtare Shqipërisë dhe i thot: "Ngritet në stadium flamurin e Shqipërisë së Madhe." Çu thot? Pra Shqipëria pas ka dy flamur, flamuri kombëtar shqiptar, që është flamuri i Republikës Shqipërisë. Po normal mëse na kanë dalë konferenca gjatë. Ilirinë e Madhe ka qenë Ballkan. Ka dokumenta, ka dokumentash. Po duro. Mos mbaroje ka thënë, mbaroje. Atëre, çfarë u bë? Që në datën 14 tetor është dubluar flamuri shqiptar. Ne na e kanë i natë flamurin, se serbët vetë këtë flamur që kanë e kanë shpikur në shekve 19. Serbia s'ka pasur flamur. Pa në të hartë ka qenë flamuri Skënderbeut. Duro. Flamuri parë shqiptar, flamuri Skënderbeut. Ti thua ati se flamuri Skënderbeut ka qenë me sfond të kuq dhe me shqiptoj zezë. Jo me sfond të zi si flamuri shtetit islamik i Isisit. Tani, çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi 14 tetor? Një minutë. Çfarë ndodhi? Prit, ja shkurt fare do ta them. Çfarë ndodhi 14 tetor? Shtator. Flamuri i Shqipërisë madhe thon këta. Tani problemi është këtu. Në sfond të zi vjen terroristët. U bën një sfond i zi që gjithë bota shikoni, se bota një flamurin e ISIS-it. U bën një sfond i zi dhe u vund. Ti thua kjo është vepër serbe gjithë. U vund dy portretet e etërve themë lust të shtetit, njëri nga Vlora, tjetri nga Mitrovica. E qartë. Tani ç'ndodhi? Ata dy burra në 28 nëntor 2012 ka dokument që do t'i jepet prokurorisë. Artën që i dërguan konferencës së Londrës që vendoste kufit i than shkuan në Londër ata dy burra. Dhe ka dhe këngë për ata, isha buletini në zyrën e ministrit në Londër i than dorzo pistoletën se dorzohet poshtë. Tha kam dhe një tjetër, ka këngë për të punë. Pra, këta dy burra kur e ngritën, kur e shpallën pavarësinë e Shqipërisë, nuk kërkuan Sanxhakun që është aty cep i lartë. Cep i lartë është Sanxhaku, cep i majtë. Sanxhaku dhe Topliza janë pjesë Shqipërisë, o vlla. Orti zotri, nuk e kërkoj Ismail Qemali, e kërkoj ti që e serbafil. Po ti ku i ke këta informacione? Atëre, e dokumenti, do talësh në prokurori. Kur si ka shtetë këta informacione, do të që ti e serb, o vlla, jo ne, ti e serb, jo ne, ti e serb. Para ima la të sepi ndora. Normal që ti duket që di se s'e kanë ngrit dronin ai, se ti je shqiptar. Kastriot, do paraqitesh. Kastriot, vërtet nisi kanë prokurorin. Kastriot, vërtet rrezikon jetën e vet për ta ngritur atë flamur. Mos më bëj. Flamur i kujt? E po apo punon Skënderbeu dhe Ismail Qemali? Kastriot, po ta marrësh me pak logjik. Tani të bëni ky un kam ndru gjithmonë kam lexuar për Don Kishotin dhe shoqyr Zotit që tani dëgjoj para si duash Don Kishot mund t'i japësh argumenta kundër kësaj ide para punës është këtu njëherë çfarë përfaqëson ti është shumë logjike mund të përfaqësoj sepse ti ke fol për një për videon dhe ky tha do vi unë që jam i video që videon që ti e ke komentuar në Moscow Club. Moscow Club është zgjedh para se të ndeshet me Serbin, para se të hajpë klubin nga unë për të bënë një event. Kush është zgjedhur? Një event. E kam zgjedhur. Po them pse zgjodhi ai? E kam zgjedhur, nuk e ka zgjedhur ai. Drit Murati. Unë shikoj antiserb. Unë jam producent i atij evenimenti që bë. Po. Më nuk më intereson, nuk më intereson antiserbi. Producenti i eventit Miss dhe Mister Tatu Shqipëria. Ora antiserbi. Unë them çfarë bëri antiserbi. Antiserbi nuk mund të zgjedh një klub me emrin e aleatës më të mbushtë të Serbisë. A e kupton këtë? Jabi ne kam zgjedhur në vëlla. Por e ka dalë ai aty, u shikoi antiserbin simbolikën e Ismail Morinës, që thot atje fqinje tan, thot për Serbinë. Fqinje tan thot për Serbinë sepse ai e konsideron Shqipëri etnike. Mos zotri, Kosova është pjesë e Shqipërisë, do thot dhe i bi që Serbia atje është fqinje jon. Nëse është Shqipëri etnike, i bi që Serbia atje është fqinje jon. Na shpalli pavarësinë Kosova. Si nga shpalli? Ne flasim, ne s'na intereson çfarë shpalli, ne s'na intereson çfarë shpall Komisioni Evropian. Ne kemi Shqipërinë etnike këtu valla. Si thotë ky, s'më intereson. Po le. Nga kush e shpalli pavarësinë? A do ndesh çfarë dëgjova deri tash? Nga kush e shpalli pavarësinë? Ky është ultras një vetë ndriti. I kujt? Ultras i kombëtarës. Ti fosi pa parë. Por e unë thëmë faktet. Ka mundësi sekund. Këta kanë mohuar pavarësinë e Kosovës. E mora vesh më plak, ta do më gjithë sekund. Do lëmë të flasim pak të marrë. Po le të flas, po për çfarë përfaqëson? Nëse jemi në një rend demokratik do të flasim pak. Unë them se bëri ky event në Moskë Club. Po si është domethënë ç'përfaqëson pra tani? Unë jam prandaj ta them. Unë çfarë jam se nuk jam njeriu. Është administrator. Po më lof Kastriot. Vazhdo. Do më lësh, është administrator i faqes Shqipëria ime. Një ndër faqet e rëndësishme shqiptare patriotike, thot Indriti. Me 1 milion fansa të certifikuar dhe njohur ligjërisht nga Facebooku, ka seriozisht me gjithë çfarë përfaqëson. Një faqe e cila ka thyer, një faqe e cila ka thyer çdo lloj rekordi shikueshmërie dhe komentesh në Facebook. Një faqe e njohur mediatikisht ku pjesë e saj dhe ndjekës saj janë politikanë të njohur dhe personazhe të njohur shqiptar dhe jo vetëm. Ju e dini se ju jeni një mjeshtër i papar dhe observues. Më vjen shkuar Shqipëria ime në Facebook dhe shikosh se kush është atje brenda ka seriozisht. Atëre
Indrit tani Kastrioti nuk do të ndërpresi, sepse do e mëndrojë që kemi. Po kam prekur unë të sot. Ja pra një sekond. Indrit, mund ta thuash në postimin e fundit që ke bën Facebook Kastrioti Myftarat, që flet për videon e Ballistit, bër pikërisht për eventin tënd, ku ndër të tjera ju quan dhe ju si rus apo jo? Ku dhe eventin tuaj sponsorizuan nga Kastrioti? Jo, a është botuar nga gazetore. Shkrimet e mia si janë bërë Facebook. Ku ka thënë? Ku ka thënë Kastrioti? Jo, ku kanë thënë unë rus? Unë si kanë thënë njeri rusë, unë kanë thënë vetëm kaqë. Atere... Po jo tani, me shpifje do flasë. Atere ka shpifu, ta dy gjëmë që thotë. Kue kam unë ja atë e Facebook-u në ti, dy gjëmë që thotë. E para punës e marim nga qështja pse nuk paraqitit Ismail Morina. Unë si patriote dhe si tifozi komtarës, me logikë... Shke me Kastrioti njerë. Me logikë e marim, se s'mund vinë... Më thuaj pse ti je revoltuar me Kastrioti? Para punës jam revoltuar se preket eventi im, që ishte eventi këtë ditë. Po unë them pse vete ai në ajo është ftesë ime, ajo është miku im dhe oni kam bë ftesë që të vit jap çmimin e parë. Unë them simboli. O kaç. E kupton, unë s'kam punë me atë vetë. Edhe një herë protesta ti lufton me videon atë eventi, eventi ka për Moskën, as e ke identi. Moskou Club është një ndër klubet më të mira në Tiranë. Tani ka mundi reklama stop njerëz që ka paguar. Eventin tim, eventin tim. Po, fal. Bën me reklama, valla. Eventin tim diun ku e boj. Ore, ti punatar. Nuk ka rëndësi kjo fare, nuk është interesant. Unë i kam thonë Ismailit. Stop, kaç. Ismail Morinës. Mos nisni një kohë se nuk dëgjoni. Indrit. Ismail Morinës. Se revoltuar ti me kaçin. Unë i kam thonë Ismail Morinës. Unë kam. Mos kam mise mise tatu Shqipëria në X Club. Qartë. Do vish të japësh çmimin e parë. Po. Për arsye që dijen, sepse çdo shtet ka ligjet e veta, nëse është i kërkuar në Serbi nuk do të thotë që është i kërkuar në Itali. Un kam bën një foto në Malzi, i zhveshur me tatuazh shqiptar këtu. I kemi foto. Dhe gjitha mediat malazeze. Ne jo dini fotot e Indit ndërkohë gjithë. Gjitha mediat malazeze dhe serbe kanë shkruar që shqiptarët kanë ardhur me demonstru forcën. Nëse Serbia ose Mali i Zi ose çdo lloj shteti, një flamur kombëtar shqiptar e marrin për racizëm, ne do të thotë që duhet me shpall luftë me serbin, sepse ka 80% çunave shqiptar kanë tatuazh flamurin shqiptar. Se vigjë shumë maska. Dhe nëse pse vigjë maska. Ajo është ligji ultrasit, një ultras do të ketë gjithmonë maskë. Po ngjani pak me këtë insistit. Ky është flamuri që Kaçi thotë është dhënë mu djeg te klubi. Ai është flamuri ku është dhuru, ju ka dhuru një qytetar shumë nderuar Marsit Kuqi. Tu jam një protest me Nuri Seferin. Kam bërë protestën më të madhe civile shqiptare. Për Ilija Karelin, kush është Ilija Karelin? Kam sulmuar ambasadën serbe, një që u vra nga grekët në burg. Ah, dakord. Unë nuk e di se si një serb që thu ti mund të qaj kur Shqipëria shën në gol. Nuk e di si një serb që thu ti mund ngjitet 18 metra në një rrjet për të valvit flamurin shqiptar. Ore, lere mos mbaroj. Po çfarë pëzot tani? Po një sekond, do të zgjeru në fund atë prit. Nuk e di se si unë që jam shtat breza patriot mund t'ja purdhë që digjet flamurin shqiptar në një klub. Nuk ka ti në origjinën drejt. Unë jam nga Kruja me origjinë. Kush ja ka thënë këto? Ta i ke shkruajt ti. Ma trego. Ka thon digjeni atmosferën. Po. Ata janë fjalë. Ata janë fjalët e mia, o vëlla, që i kam shkruajt unë. Nuk janë fjalët e tij. Sa do të qoftë ti gjej një moment ku ai thot digjeni flamurin. Unë do dalë do digjem këtu skem. Ja ta dëgjojmë një herë Leo Morino, vura me një ballistin. Ai njëri flet me simbol. Ta dëgjojmë një ballistin një sekond. Ta dëgjojmë një. Me 98. Ja dëgjojmë. Përshëndetje gjithë tanishën në klubin më të fortë Moscow Club Tirana. Një përshëndetje speciale shkon edhe për organizatorin Indrit Murati problemi, por për faktin që tashmë gjithë dimë prezenca ime nuk është e mundur. Si zini ka pas një shpërblim 1 milion euro për kokën time, falenderoj fëqinjet e mirë të cilët po na bojnë një reklam gratis pa pame. Për të justifiku pozitivisht mungesën time sonte, kanë vendosur të ju bëjnë një dhurat i cili është flamuri jonë kombëtar. Festoni, qartuni, hllakatuni, digjeni. Mësuar Autochthonous for Life. Jo. Kthehet nga digjeni, çdo më thon digjeni. Minutë ata se mund çdo më. Festoni, hllakatuni, digjeni. Që ky njeri që u kthye nga Beogradi, ku ngriti atë flamur që u quaj i Shqipërisë së Madhe, vjen në Tiranë dhe del për herë të parë publikisht në klubin e Moskës dhe thot, digjeni. Pra, e mori flamurin shqiptar, ja dorëzoj Moskës, digje, i thot. Ajo është gabi, ajo është një shqiptar.
pse u bëkjo gjeta, një japse u bëkjeta. Do një shodit i mundohet dhe një shpat për që fëtu me mullit e erës, më kupto? Êshtë i mafë, kjo më nuk garantë që është i mafë. Shumë i mafë. Si më t'i shkoj më dhja tu? Sa i do dalë para prokuror. I ke bëkjo. Kush t'a ka morë për bazë, më ty s'ta ka morë kush për bazë atë. S'ta ka pësha e time. Ti nuk e ke një shqiptar, nuk e ke një shqiptar pro te emër. Ke një milion shqiptar, te faqa i me ke kundra. Këta shqiptarët i bën, këta nuk i bën Renardi, i bën Moskar shqiptar. Me qatë drejt e ishu ti 12 milion shqiptar idiot ose Moskar? Jo, sepse a i shkojt e klubi Moskës dërzër. Me qatë 12 milion shqiptar i Moskar ti e Moskar? Moska, kur shesh Moska? Jo, jo, kujtë të fjallë. Nena e Beogradit. Për qa me Beogradit? Po ti s'to thua që rëtë Serbia. Po pse nuk pas as gjetë Serbia njëri me ngrejt droni për pas as gjetë pikërish një shqiptar? Po duaj ta merte përsi për një shqiptar ato. Ah, bravo, droni bravo. Ah, lufto me mullit e erës, Don Kishot, lufto me mullit e erës. Mirë, do t'i shikosh. Nuk e, po pse nuk ja paraqitë këta fakte, ku i ke këta fakte më vëlla? Pse s'ja ke paraqitë? Mos isni një kohë. Pse s'ja ke paraqitë KSHK-s? Po pse prokurorisë më vëlla, na nimon me mor trafikut. Pse s'ja ke paraqitë se ky është shtet? A do dronin nga ngrejt Serbia dhe ne të morim trafikut? Pse s'ja ke paraqitë? Nuk merren ato me çështje penale. Ka zotit, ai droni. Ai droni na mbledhi, ai droni boni gjithë Shqipërinë. Krijoi një atmosferë që kishte trafikut të Serbisë, si do ishte? Ne për 3 minuta ai droni kishte sa vite që nuk i bënte shqiptarët kaq bashkë sa u bën atë natë. Ne për 3 minuta u ti merrëm. Ne aty tek klubi jena gjithë, ne kena pas oferta edhe nga Mossadi i Izraelit për t'ia vënë emrin klubit, po nga që për hatrin ta t'javum emrin Moska, a kupto? Shumë bukur. Edhe krye kamarierin edhe pas trusen, bile Putin, Putin në Beograd gjitur. Ka ndërhyr Putin edhe ka borojën e partisë. Ne nuk kam rëndsi emri tani kasë. Po si është pas karancia? Ka ndërhyr Putin, ka të hyr Putin. Mos shkoj anti-serbin mafi. Troni, aty ndërhyr tek klubi. Ka ndërhyr Putin edhe ka borojën e Kingu të ka bo menaxher te klubi. Pushë. Të vërtetat nuk i mori dot kshu ju. Heroi Beogradit. Edhe ne shqyrë që klubi nuk e ka emrin na emër planetit se kaçi do na kishte qyt UFO, e kupton? Jo më jo. Zotë që do na kishte qyt planetit. Lera atë. Se do na kishte qyt UFO. Po fak Moska, thua dot, se Moska është... Fak Moska dhe Serbia, edhe Greqia, edhe filo Grek të filo Serbë si ti. Që e bëri Rusia këte? Jo Serbë është aji atje që vajti në Beograd dhe së tregon, zvjen këtu do të tregoj do si... Balisti. Balisti ka marrë firmën e 5.980 policëve Serbë para qitu në debate. Dim se Serbë sot, 20 policët që ishin para kishës, i tha në falë, së tajapin do të firmën, sepse ne kemi qenë me detyrë dhe... Kurse prifti ishte me prift tjetër dhe nuk ja dha, njoni nga prifta dhe Serbisë. Aty ka patur ishte me prift tjetër. Ishte aty me prift tjetër dhe si ja dha, një nga prifta dhe Serbisë. Prej firm ka ngellë. Aty ka patur... Shiko, kisha është një vend shumë i mirë. Kisha është një vend shumë i mirë për të parë ndeshje, ore. Është një vend shumë i mirë. Nga dritaret e kishës? Qani, nga filmime që i ka Shako Hoxha dhe shumë tjerë, droni ka qenë para se të utëshin flaga danat. Ndërko që është droni ka 25 minuta bateri. Dhe ka dron që ndalohet me valj, ka dron që është me megahertz, di që është i gjo tjetër. Droni ka qenë të bo vetëm për klipë ose për të bo paparacat foto. Nuk e ka njofë kush droni edhe komentusit ka thonë qa është droni. E qartë. Nuk ka për qatë akuzdohet Ballist Morina. Po të kishtë e qenë e shkujtë ma të Shqipëri etnike. Pa i e ka përfatikisht. Ajo quhet racizëm. Ballist e ka përfatikisht. Racizëm është vej për me qëllime terorisa apo lere racizmi në shiko kodin penal. Kalifat islamik më qa thuti. Mirë. Edhe kastrioti tani kastriot, Indriti thotë ka bërë Ballisti se është patriot shqiptar. Ti thua ka bërë Ballisti se është i vënë nga serbët. Unë nuk e di se si mund çaj një njerëz. Ja pra ta kuptojmë. Ata dy burra s'kan ngritur një flamur të zi në 28 nëntor kur shpallën pavarësi. Ore, është sfondi zi që duken ta se janë bardhë zi se këta nuk ka fotografi me ngjyra se nuk janë 2015 as ta, kupto. Jo. Ka fotografi me ngjyra, janë bardhë zi. Normal që ka bërë sfondi zi. Normal që ka bërë sfondi. Ta shpegoj unë sfondin e zi. Normal që o sfondin e zi, se s'ke fotografi me ngjyra tisë, se s'ka nuk ka qenë njësa të bo selfie, a kupto? E shpunoj se bota e tërë, bota e tërë... E ka ngrejt 1912 në flamurin t'jo, vla. Bota e tërë shikon sfondin e zi, ore. Nuk shikon bota këto. Edhe ti që vishesh me dzezda je... Jo, është flamur, ishte flamur ajo. Tani, ka një problem. Po ti ishte bërë sfondi bardhë, ato, gravura në një ngjyrë, mund të ishin me ngjyrë të kuqe brenda sfondit bardhë, mund të ishin me ngjyrë të zezë në raport me Shqiponjën, po sfondi zi,
i ngritur nga dora i muslimani, nga një kish. Po ti sulmoj musliman tani apo sulmoj flamurin se s'po të morin vesh? Unë sulmoj dhe islamikët që duan ISIS-in, islamikët sigurisht, terroristët islamik. Po nuk ai... terrorizmi se përfaqëson fen muslimane. Po flamuri zi është një shteti terrorist islamik. Po jo më vlase, e di gjithë bota, edhe më ignoranti e di që sfondi zi i shkon çdo lloj ngjyra, kupton? Dhe këta ta thashë edhe në bardh dhe zi këta. Sfondi zi kur ti bën nuk mund të vesh tan sfond bardh se nuk duket. Prit prit se kasioti po lexon me treshtave. Se kë kërkon të gënjesh ti, po nuk gënjen dot ato. Tani ti bën një art dhe ç'bën? E di ti pse u nda Kosova? Kosova u nda në veri vetëm që mos kishte pikë bashkim të Kosovës me Sanxhakun, atë pjesë në veri. Pra NATO-ja e bombardon. Ka Kosovë, ka vetëm Shqipëri të Madhe. Kosova është nda për njerëz si puna jote. Ne pas nuk nxjerr dot njëri jashtë mua. Po se ose fushoj atëre se po po. Ti je demokrat serioze, po unë s'po e ndërpres. Tani këta kanë futur Sanxhakun në art. Sanxhak do të thotë. Sanxhaku dhe Toplica janë pjesë e Shqipërisë, ma gjithë historinë apo jo? Tani, unë se... Një dritë, një dritë. Po të ambyllu, po të ambyllu, po të ambyllu. Tani, duke futur Sanxhakun, bota të dyshon që ti zdo Shqipërinë etnike, po në përmjet Sanxhakut, kryon lidhje me Bosnjën dhe kryon atë që quhet Kalifati Islamik i Balkanit. Se bota shikon simbolet. Tani, nëse ti ke futur në artë Sanxhakun, mos ver datën 28 nëntor 12, se arta me cilë në shpat pavarësie Shqipërisë nga ata dy bura, Ismail Qemali dhe Isa Buletini, nuk e përfshin të Sanxhakun. Arta është bëtuar... Edhe diçka, edhe diçka. Një sekund, para sa tuar diçkan. Po, më fajnë. Një pausë vogël, dhe rikëthemi për të mbyllur të debat me diskashit Kaset Mjëfësarit edhe Indrit Muratit, dhe i bëm një gjiro urgjente e Night Club Shqiponja, le dio. E Night Club Shqiponja, zotëri. Rezonja. Për e të panë Shqipëri një stripi vërtet, i vetëmi dhe i përreshëm, me i sigurit të mersisht të lartë. Strip Night Club Shqiponja është i apën nga ora 10 e natës dhe në orët e para të mëngjezit. Me mbi 15 striptizet huaj dhe shqiptare, që ju shojrojnë për të olina e i rëshdo natë. E gjeni të Sheshi Wilson, Club Shqiponja, për balë postës në mërtet, papar. Kujdes, nuk lejojnë kalamajt në moshën 18 vjeshtë të junat e brënda. Club Shqiponja 2 është dhe në Durës, një ambient modern, libido, adrenalin e papar, e, balerina dy vinë atje në tavolinë, kërëtëse në bitu. Sigurisht. Në Durës e gjeni fare thjesht e lagja 13 në plajsh për balë posë shqiptare dhe e kuruta në Durës. E, për më shumë info, futëm një Facebook dhe shkruani Ana Geti, me dy në, Ana në A, Ana Geti, shtetë në beti. Êshtë balerina me mirë dhe striptisja me mirë e ati klavi. Gjitha ju gosa e donit punësoni, super rock, super cilësi, super standard, super siguri, dhe në të lapë shqiptare në papër. Duar kine në pravo ti! Pia ju e preferuar një... një qaj ftohti preferuar që vetë bravo ti nga rau! Cilësi maksimale dhe tre shije fantastike. Ti esh boronis dhe limoni, papare. Po bëhet nga mjalt, lule shtok, trëndafili egër, bravo ti. Është një super çaj i ftohtë, prodhuar nga Rauch, një kompani me një eksperiencë 100 vjeçare, lider në Europë për prodhimin e pijeve për mbajtje frutore. Bravo ti. Ofron cilësin më të lartë me një dizajn të mërsisht interesant. Freskoj e verën, kështu e ka sloganin. Bravo ti, freskoj e verën. Për ta mbyllur Kastriot Themun, sepse debati do vazhdoj, ju keni hedhur në gjyq çështjen apo jo? Unë kam kallëzuar në prokurori, jo në gjyq. Në prokurori. Për tre vepra penale. Po. Ballistin. Prokuroria Ismail Morina një nuk një ballist. Ballistë ka vënë emrin vetë si fshihet. Dakor. Tani prokuroria e ka regjistruar çështjen. Do bëj një hetim serioz. Kam dhe besim. A? Do ti kërkoj të më ballafaqoj me atë personin. Jam dispozicion prokurorisë për gjithë shka do. Ti pse e more me kaqë për zemër këti histori? Sepse shtetit shqiptar, unë bëra detyrën si qytetari përgjeshëm. Shtetit shqiptar, ne nga ka dorëzuar Serbia një notë proteste, ku nga akuzon për një akt terrorisë shtetëror. Po? Që akuzoj dhe vlajnë e kryeministri të këshu. Po da një ti mbron Orsi Ramën, e mbron vlajnë e kryeministri. Unë mbroj shtetin shqiptar. Unë mbroj shtetin shqiptar. Ti nuk mund të dal njeri të thot që unë jam miku i Edi Ramës këtu. Ne këtu bashkë për Edi Ramën, që së kemi thërë. Unë për vete nuk e shaj më? Jo, ti e di. Unë mbroj shtetin shqiptar. Unë prek...
Do, ishte evokacion do, teatral. Tani, tani, të gjith, teatral. Tani të gjithë do thiren të dëshmojnë. Sofi mëra mikrofon. Që nga do një prokuror shqiptar, do shkojnë Beograd, ti thotë Vučićit, zoti kryeministër, na thënë ne që kemi brak terrorisht shtetror, urdhëron atë regosa prova, ti marim, ta bim, bashkëpunimin e timit. Ketri Nashtonit që doli dhe tha, terror para ndeshjes. Pra do bëhet e tim serios, pra, do bëhet. Vazhdoj, debati vazhdon. I ndrit fjalë fundit. Qofse mani men kryeministri kur hidhshin mesazhet te kryeministria, aty për 3 minuta kam ulu ky. Ky nuk është flamur, ky është një pjesë e historisë tonë rradh pa që ti më duket se di fare, është Shqipëria. Aty është data 28 nëntor 12 dhe 2 edhe, për 3. Kam ulu ky ministri. Domethënë Edi Rama që i ka me kalifatin islamik. Edhe Sali Berisha, që është shumë i nderuar, e ka te zyra, nëse keni pasur jep konferenca, e ka një libër me këtë flamurin. Domethënë ky Edi Rama dhe Sali Berisha të dinuan sa me këtë teori, me këtë teori je tek pull vetëm ti 12 milion shqiptar. Jo, se harta do merret në prokurori dhe do projektohet mbi atë. Kjo nuk është hartë, nuk është hartë, kjo është një pjesë e historisë tonë. Debati vazhdon. Në Sanxhak sa për dinin ta. Debati vazhdon për cilin? Kastrioti Çarave i Ndrit Murati zonë zotrin.